Në zemër të Manhattanit, mijëra shqiptar nga gjithë treva dhe diaspora u mblodhën këtë të shtunë për t'u bashkuar paradës, por edhe festës shqiptare në New York. Ngjarja organizuar nga Albania Roots shënon një nga momentet më të rëndësishme të bashkimit kulturor të komunitetit shqiptar në Shtetet e Bashkuara, duke sjellë gjallëri, krenari dhe emocion në rrugët e qytetit. Parada paraditja në së shtunës me orën lokale nga zona e Central Park West për të vazhduar përgjatë rrugës së 81 duke tërhequr vëmendjen e qytetarëve amerikanë dhe turistëve të shumtë. Pjesëmarrësit mbanin flamuj kuqezi, veshje tradicionale dhe pankarta me mesazhe që pasqyronin lidhjen e fortë me rrënjët shqiptare. Banda muzikore, valltar popullor dhe këngëtar të njohur interpretuan gjatë gjithë marshimit duke kthyer eventin në një festë të hapur. Kryebashkiaku i New Yorkut Eric Adams priti përfaqësues të komunitetit shqiptar në rezidencën e tij duke vlerësuar kontributin e diasporës shqiptare në jetën qytetare dhe kulturore të qytetit. Ai theksoi se diversiteti është një nga pikat më të forta të New Yorkut dhe se komuniteti shqiptar është shembull për këtë frym bashkëjetese. Pas përfundimit të paradës, festimet vijuan me një koncert dhe aktivitete kulturore. Parada shqiptare në New York është më shumë se një ngjarje festive, ajo është një manifestim krenarie, uniteti dhe trashëgimie që kalon brezat dhe kontinentet.